Monitorohet çdo ditë dy herë, para ditë dhe mas ditë. Kemi 8 pika që monitorohen para ditë dhe 2 pika mas ditë për ndotin e freskët kimike dhe klorin e lirë. Shirat e këtyre ditë, kanë kryera probleme në fjellë? Jo, ne nuk kemi konstatuar ndotje gjatë monitorimit dhe marjes mosëve të ujësjet si rajonal qytet, pashtu dhe në përfshatra që monitorohet në bazë planit punës që kemi ne. Grafikut punës ditor, apo mujor, apo vjetor, në bazë ujësjecave që kemi në inventar, si pas nërmarjes ujësjecit, Gramsh, njësisë administrative të Gramshit. Po qytetarë kamë në paraqitur ankesa? Nga qytetarë nuk kemi patur ankesa, si në qytet, ashtu edhe në përfshatra. Me të ardhur ankesa nga qytetarë, si në qytet, edhe fshatë ne direkt shkojmë. A konsumohi të ujë i ujësjecit tuaj nga qytetarët, apo e blejnë ata vetë? Jo, konsumohet ujë rregullisht nga qytetarët. Ujësjeci jonë në rajonal furnizon rreth 20.000 banorë. 16 fshatra që marrin aty ujësjec nga vendburimi Kërpic dhe në Qarret, që është fshati i fundit që merr ujë, nga ujësjeci rajonal i Kërpicës. Ne kemi grafik mujor, vjetor, që monitorojmë gjithë degëzimet e fshatrave që furnizohen nga Kërpica, po ashtu dhe në ujësjecat e veçanta, po rajonal, zonal që kemi ujësjecat të disa, në gjithë rrethin. Qëmë që ju vjenë në përmjet rubinetave, apo e blini? Neve, ne kemi ujtëpishëm të gëmëshë. E konsumoni ju dhe vetë, apo blini ujtë? Jo, e konsumoni. Si ju duke që si, jo? Po, mirë, thonë. Mirë, thonë. Po, e dihë, në qarë... Ju dhe vetë e konsumoni si familje? Po, e konsumoni. Ande. Netave të shpinë tuaj, e konsumoni apo blini ujë? Jo, konsumoni, ujë t'i grafës të shumë ujë t'i shumë. I pasër, vinë nga Tomorica, kështu që nuk banoj këtu, po mesa vi dhe ujë është 24 orë, shumë i pasër, jemi shumë të kënaqur.